Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Jemi në hapësirën e intervistës dhe do të bisedojmë në lidhje me atë çka po ndodh aktualisht në veri të Kosovës, aty ku situata vazhdon të jetë tensionuar. Nga ana tjetër nuk mungojnë edhe komentet sa i takon dialogut që mund të arrihet midis Kosovës edhe Serbisë. Por për të biseduar më shumë kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtë për drejtë me Skype në këtë moment e politologu Ngura Kuq Kuqi. Zoti Kuqi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje për ju dhe shikuesit tuaj. Faleminderit. Në veri të Kosovës ka pasur tensione, ka pasur shpërthime të një pasnjëshme, megjithatë nuk ka të lënduar dhe fatmirësisht pra nuk ka viktima. Si i keni parë ju këto zhvillime dhe a mendoni se duhet të vijojnë shpërthime të tilla për sa kohë bëhet fjalë edhe për arritjen e një dialogu midis dy shteteve? Shpërthimet kanë ndodhur nga grupe pothuajse paramilitare të ose banda nga serbe, nuk ka pasur shpërthime nga ana e shqiptarëve apo nga ana e institucioneve të Kosovës, sepse ata dëshirojnë që ta mbajnë këtë zonë, do të thotë, në kontroll të vazhdueshëm duke bërë një vrim të zezë për trafik droge, krime të ndryshme, po ashtu duke mbajtur si një pikën nevralgjike për Ballkanin dhe po ashtu në kontrollin e Serbisë. Kjo është një dorë e çatur e presidentit Aleksandar Vučić, madje që është i përfshirë në lloje mafioze të tilla se fundi ka pasur shkrime edhe nga gazeta prestigjioze ndërkombëtare si The New York Times. Andaj, këto veprimet e tyre janë, më thonë, ato veprimet e cilat nuk dëshirojnë që gjendja në veri të Kosovës të ndryshoj në të mirë as të serbëve banorëve të Kosovës, por as të shtetit të Kosovës, sepse duke mbajtur në këtë mënyrë, ata jenë duke mbajtur të uzurpuar dhe vetë serbët në Kosovë, të cilët nuk mund të veprojnë në mënyrë të lirshme nga kjo, po edhe se fundi që ata kanë qëllime terroriste dhe qëllime militariste ndaj Kosovës, kur se fundi u zonë edhe disa arme të cilët dëshironin të shtynin në Kosovë për të bërë sulme terroriste, pra ishin e mbrojtja civile dhe Severna Brigada, ato të cilat u zonë të këfutur armë ilegalisht në Kosovë, me qëllime terroriste dhe se fundi është kërkuar që këto organizata të shpallën si organizata terroriste. Gjithë kjo është duke u bërë edhe ka marrë hovë shumë për shkak se Serbisë lejua një lloj politike fluide nga perëndimi për shkak se ata me synimin e një lloj politike pashtimi që ta fusin në influencën e vet perëndimin në Serbinë, në influencën e perëndimit, atëherë ata e shfryzuan për këtë për të keqë dhe kundra e Kosovës këtë lloj likuiditeti që e patën në veprimet e tyre për shkak të një politike të gabuar të të perëndimit. E kuptoj. Sepse qëllimi i këtyre shpërthimeve që janë kanë ndodhur në veri të Kosovës, a do mendoni se do ndikojnë në një mënyrë apo në një tjetër edhe në vendime që do të merren nga ana e kryeministrit të Kosovës zotit Kurti, duke pasur parasysh se tani më edhe duhet të arrihet një dialog, të paktën kështu pritet të ndodhë? Shpërthimet që janë duke ndodhur në atë zonë, do ta kemi parasysh që njerëz të cilët i kanë bërë ato veprime janë duke u zënë vazhdimisht, po ashtu se fundi u zua dhe personi cili ka qenë organizator ushtruesi i dhunës ndaj KFOR-it, po ashtu edhe organizatori për dhunë ndaj gazetarëve, dhe në këtë mënyrë duke u zvogëluar rrethi i kriminalëve serb që veprojnë nga Serbia në Kosovë, sepse realisht ata nuk janë persona serb që vijnë nga territori i Kosovës. Andaj Kosova për momentin është një lloj avancimi, ndoshta jo shumë të madh, por megjithatë është një lloj avancimi të shtrirjes së suverenitetit të saj, dhe ku kemi parasysh edhe rrethanat e reja që duke ndodhur 2 apo 3 ditët e fundit në botë, sidomos me rastin e Rusisë, atëherë Kosova nuk është e nevojshme që patjetër të ngutet, sepse se fundi kemi parë edhe në deklaratën e zotrit Kurti që ka shprehur një lloj frike nga ato gjërat që kanë ndodhur me tutje. Ai shprehimisht e përmendi që se në fillim është thënë nga perëndimi që do të nënshkruhet marrëveshja e Brukselit, pastaj po shtyje dhe do të nënshkruhet kur të bëhet marrëveshja e zbatimit, pra marrëveshja e orit, dhe asnjëra nuk asnjëri premtim nuk u mbajt. Andaj edhe këtu e ka frikën që të shkojë me hapo me tutje me përpara. Megjithatë, duke ngritur këtë paralelje dhe paralelen e çështjes së dhunës në veri të Kosovës, atëherë përderisa dhuna aty është e ndalur dhe Kosova ka një hapësirë që mund ta rregulloj politikën e vet, sepse ka pasur hapa të gabuar gjatë këtij procesi.
Ku ka gabuar Kosova? Nëse mund të evidentojmë 2-3 pika kryesore që ndoshta edhe ka ndryshuar rrjedhën e të gjitha zhvillimeve. Gabimi i parë ka qenë të çështja e targave para më shumë se një viti gjysmi atëherë kur ju jap një hapësirë nga dhe u kërkua kompromis për 10 muajsh nga qeveria e Kosovës, do thotë ishte ambasadori UNR, se sikur Kosova ta pranonte ato 10 muajsh dhe brenda aty në 10 muajve ta zbatonte ato drejtën e vet. Të thoshtë që po ne e pranojmë këtë që të shtyhet procesi zbatimit të targave për 10 muaj, mirë po gjatë këtyre 10 muaj ne kemi disa kushte. Shembull të marrim në 3 muajt e parë të jetë një informim që pas 10 muajsh do të heqen targat ilegale, pastaj pas 3 muajsh të tjerë të jenë gjoba, jo gjoba ndeshkuese për gjoba vetëdijsuese në kuptimin që do të jenë vetëm tiketa pa ndonjë ndeshkim në para ose diçka e tillë, dhe në këtë mënyrë kur të vinë të 10 muajsh, atëherë të përfundon të procesi i zbatimit të targave të Kosovës dhe të heqen targat ilegale. Pastaj gabimi i dytë ka qenë kur ishin në një konferencë të përbashkët në vizitën e parë të përbashkët në mjetë vale, Escobari dhe Lajçaku, dhe atate cilët i shprehen dy gjera kryesore për Kosovën dhe Serbinë, kërkesa ishte e parë që kjo negociata duhet të përfundoni me njohjen në dërmjet të dyja palëve, dhe qështja dytë ishte qështja asociacionit. Kosovën dhe të duhet të ngullë të kemë në të dyja. Dhe në ato moment që është bërë kjo qështja, atëherë Kosovën dhe të duhet që mos të pranon të negociata pa njohjen e Kosovës, dhe po ashtu me njëherë të fillon të zbatimin e asociacionit ku do të jep të verzionin e parë vetë dhe të bëjë referenca e parë vetë. Nëse këto dy momente do të shfrytëzoheshin në mënyrën e drejtë, dhe po ashtu edhe në momenti i tretë që të kuptoj, do të ishte momentumi kur u bë rrjedhja e dokumenteve nga shtëpia e bardh. Dhe aty doli edhe një dokument që Serbia ka pranuar që të shes armë Ukrajinës. Atëherë do të duhet të kuptoj edhe që ky momentum që është duke luajtur edhe një lojë, një lloj politike e pashtimit të perëndimit ndaj Serbisë që të mund të afuzë në influencën e vetë Serbisë dhe Kosova të vepronte edhe me hapa shumë të matur se që ka bërë tani. Gabimet në këto tri gjërat, kur ka ndodhur gabimet, ndaj Kosova është duke mësuar tani. Është duke mësuar, por a është në kohën e duhur që të mësoj Kosova në këto momente? Aty ku ke marrë në fund, aty ku ke gabuar, është vështirë të rregullohet ajo çështje. Por megjithatë mund ta kthejmë kohën prapa, nuk mund ta kthejmë. Andaj, për shkak se nuk mund ta kthejmë kohën prapa, e kemi edhe të vështirë të përmirësohemi në të ardhmen. Mirë, po çka mund të shoh si një lloj një dritë të gjelbërt në fund të tunelit dhe një avancim që Kosova duhet të presë edhe pak ditë dhe të mos ngutet me ndonjë marrëveshje të re ose diçka të tillë, se fundi e kemi një situatë të re e cila po ndodh në Rusi. Serbia dhe Rusia kanë marrëdhënie shumë të forta ndërmes vetë. Ata kur krejt Evropa dhe me xheri vun sanksionë Ukrainës, Serbia bëre marrëveshje me Rusinë që të njësojnë politikën e tyre ndërkombëtare. Po ashtu e kemi parasysh që vetë Rusia deklarativisht i ka thënë që para marrëveshjes së Brukselit, Serbisë në dokumentet të cilat u zbuluan nga Evropa e Lirë, i ka kërkuar që të neglizhojë çështjen e Kosovës deri në një konferencë ndërkombëtare ku do të ndryshohen edhe strategjitë gjeopolitike dhe do të mund të përfitonte më shumë Serbia dhe në këtë rast Rusia. Mirë, por tani si duket e politika nuk është duke zbatuar dhe strategjia në mënyrën më të mirë Rusisë dhe Serbisë, andaj duhet të presim edhe disa ditë deri në ndryshimin e influencave që potencialisht mund të ndodhë në Rusi nëse mund të ketë ndonjë groshteti atje, dhe në këtë mënyrë do të dobësojë edhe lufta në Ukrainë dhe në këtë mënyrë do të dobësojë edhe vetë Serbia në kërkesat e tyre, të cilët nuk do të mund të keshin ndoshta një përkraj të paktën për momentin si që kanë nga Rusia. Nga kjo situatë tensionuar e vetëmja që përfiton është Rusia, kështu e ka konsideruar edhe kryeministri i vendit ton Edi Rama. Mendoni se përkojnë pra mendimet me atë që ka pëndodh aktualisht, sepse pak më parë ju theksua që është më e favorizuar Serbia, nisur edhe nga politika që janë marrë nga ana e perëndimit. Zotri Rama së fundi me deklaratën pas arrestimit të policisë, pas kidnapimit të policisë që ndodhi në veri të Kosovës, vërtet kanë qenë deklarata të mira dhe po ashtu presioni i tij ndaj Serbisë ka qenë një presion i lakmueshëm për ne, mirë po deri më tani ka qenë pjesë e veprimeve që janë bërë kundër Kosovës. Andaj nëse i shikojmë si tashi, atëherë nëse Serbia ka avancuar kundër Kosovës, pjesë e këtij avancimi në një masë ka qenë edhe zotri Rama, ndoshta jo me qëllimin e tij të vërtet, nuk e ka pasur ndoshta këtë qëllim, por të paktën politika e tij ka mund të jetë e gabuar.
Sepse asnjëse nuk dua të besoj që Zotri Rama në asnjë moment ka dashur të bëjë ndonjë veprim kundër Kosovës. Por duhet ta kuptoj edhe Zotri Rama dhe secili nga ne që kur futemi në negociata me Serbinë dhe për çdo marrëveshje të ndryshme, ata e kanë qëllimet e tyre ekspansioniste që nuk janë distancuar asnjëherë dhe madje të gjitha strategjitë të sa kaluara i kanë shkrirë në një që quhet bota serbe. Megjithatë qëllimet dihen apo nuk kuptoni se Zoti Rama ndoshta nuk i ka kuptuar, nuk i ka përkthyer ashtu siç duhet edhe qëllimet e palës serbe. Nuk i ka përkthyer siç duhet, nuk i ka kuptuar në mënyrën e drejtë dhe Zoti Rama në përgjithësi shqiptarët nuk janë agresiv sikur që janë serbët, nuk janë njerëz të cilët kanë synuar ekspansion siç synojnë serbët, nuk kanë marrë territore të huaja askujt. Dhe ndoshta edhe kjo është çështja që Zotri Rama nuk i ka kuptuar në mënyrën e drejtë dhe nuk i ka kuptuar dhe veprimet në mënyrën e drejtë. Ne pse në Kosovë mund të dim këto gjëra është se ne kemi provuar luftën me Serbinë para 24 viteve. Zotri Rama ka paralajmëruar se do të ketë një ngrirje të marrëdhënieve diplomatike nëse nuk do të lirohen edhe tre policët të cilët janë arrestuar e që janë konsideruar edhe të rëmbyera. Mendoni se realisht kjo do të ndodhë, pra do të ftohen marrëdhëniet diplomatike midis Shqipërisë edhe Serbisë? Po besoj që Zotri Rama ne kanë shtyre aleatet perëndimor të marrë hapat e tillë që të jap sinjale vëqit që gjithë që përparimi që është bërë drejt përëndimit mund të kthehet prapa, sepse veprimit të cilë në ka bërë vëqit në Republikën e Kosovës si pas mardhenë në ndërkomtarës e drejtë ndërkomtarë quat akt lufte. Dhe në veprimit tjilë sigurisht që mund të në dërgojnë në një akt lufte dhe nuk mund të gjindën edhe arsyetime as nga përëndimit dhe nga as kusht tjetër që të mbrohen veprimit e tila. Andaj edhe Zotri Rama, sepse deklarata e tij e parë ishte që duhet ta presim kuforin, pra shprehim mosbesim ndaj institucioneve të Republikës së Kosovës, shprehim mosbesim ndaj qeverisë kurte dhe mosbesim ndaj gjithë neve. Andaj po besoj që më vonë ishte shtyrja perëndimit që të ndryshon të paka shumë qasja e Zotit Rama, sepse nëse kemi parasysh deklaratën e tij të parë nuk ishte pro Kosovës. Me gjithatë po shohim që ka ndryshuar qëndrim, por nga ana tjetër kërkojnë që edhe Zoti Kurti, por gjithashtu edhe presidenti serb Aleksandar Vučić të lënë më njanë egon e tyre personale. Kush mendoni se sa i takon pra Kurti dhe Vučić, po përdor në një farë mënyre egon e ti personale, ndoshta edhe për interesat e ti politik, si kurse është komentuar? Të gjithë politikanët kanë egot e tyre, që cilat mund nga një herët synojnë edhe që të realizojnë gjatë kohës që janë në pushtet. Dhe kjo në një masë është normale, mirë po egoja e Vučićit nuk është ajo egoja që mund të krahasohet me Zotrin Kurti, sepse për drejtuar Zotri Kurti nuk e ka qëllimin e asë një loj destabiliteti në Serbi, këtë ego e ka Vučićit që ta bëjë në Kosovë. Pra Kosova nuk është duke synuar që të bëjë asgjë kundraj serve, asgjë kundraj Serbisë dhe andaj në është e pa krahasueshme e egoja Vučićit me egon e Kurtit. Megjithatë, edhe kryeministri i Kosovës, Zoti Kurti, është gjykuar në lidhje me vendimet që ka marrë sa i takon situatës së tensionuar në katër komunat në veri të vendit. A mendoni se ndoshta duhet të kishte dëgjuar edhe fjalën e personaliteteve të ndryshme? Ka pasur në fakt reagime të ndryshme edhe nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka kërkuar që sa më parë të arrihet edhe dialogu. Zonja Osmani nuk është që duke ka ndonjë ndikim vërarish në ndonjë proces në Kosovë, pra është për momentin është në atë që dikur rolin e presidenti ka qujtë të kryeministri si rolin noterit, asë gjë më shumë. Mirë po, kërë jemi të qeshtja, duha të vërdhe dhe pak se në Kosovë retorika që ka një ego të Kurti dhe një ego të Vučićit të krahasueshme është një lloj me krahasimin që kanë bërë disa serb dhe disa shqiptarë të Kosovës duke krahasuar Albin Kurtin me Miloševićin. Ka qenë një gjë e tmerrshme dhe nëse vazhdon një lloj diskursi i tillë, atëherë ne vazhdimisht jemi duke u bindur që Serbia ka aliat brenda Kosovës shumë të mëdhenj, të cilët janë duke punuar në defunksionalizimin e shtetit të Kosovës. Ne së parë nuk duhet që ta përkrahim Zotrin Kurti si individ, ne duhet të përkrahim shtetin e Kosovës dhe të drejtën e saj, dhe Kurtin ta kritikojmë vazhdimisht në atë ku nuk ka të drejtë dhe ku bën gabime. Dhe kjo është liri e drejtë dhe e mirë e secilit që duhet ta bëjë. Mirë po diskursi që është ndërtuar në Kosovë nuk është ai lloj diskursi i cili
është kundra i veprimit të zotrit Kurtit, por kundra i pushtetit të zotrit Kurti. Pra, qëllimi i rikëthimit në pushtet të kastave politike në Kosovë nuk është duke u bërë për hatër të Kosovës, por është duke u bërë për hatër të pushtetit dhe funksionet që ofron pushtetit dhe parave që i ka pushtetit. Këtë fatkeqësi është duke përjetuar tani për momentin Kosova, e cila nuk ka të bëjë asgjë me politikën strategjike të Kosovës, dhe pse nga njëherë dyshoj që Kosova ka një politikë vërtet strategjike dhe po ashtu Kosova në për momentin nuk mund të them që ka një diplomaci funksionale. A ka nevojë ndoshta për konsultime se i takon edhe kësaj pjese, është e nevojshme në mënyrë që situata të mos tensionohet edhe më tej? Konsultime me kë po mendon, me Bashkinë Ndërkombëtare? Po, patjetër. Me Bashkimin Evropian ka pasur edhe propozime, në fakt edhe nga vendi ynë, edhe nga Shqipëria, nga kryeministri i vendit, zoti Edi Rama ka pasur një draft propozim në lidhje me këtë çështje, por është komentuar në mënyra nga më ndryshme duke përfshirë edhe zotin Kurti. Është komentuar që nuk kishte nevojë të paktën për të pasur një draft të tillë ndoshta nga kryeministri Rama ose do kishte edhe konsultime me disi dhe Kurtit. Sa i përket draftit, nuk është të them që zotri Rama ka gabu me draftin e ti, mirë po, ku mund të kritikojmë se ne nuk e njohim se pari atë draft, nuk e dim për mbajtjen e tina, mund të adin e person... Po pëse nuk u pranua? Sepse nuk e dim për mbajtjen. Unë nuk mund të pranoj për shumë si individ nëse nuk e di për mbajtjen. Nuk mund të apërkrahi zotrin Ramen nëse nuk e di për mbajtjen e ati drafti. Tash tjetër gjë, ndoshta zotri Kurti e din, ai është kryeministër, edhe pse ka deklaruar që nuk e njeh e din përmbajtjen. Mirpo, nëse ne do ta njehim përmbajtjen e saj, asgjë nuk është gabim pse zotri Rama ofron një draft. Po pse nuk kanë biseduar të paktën me njëri tjetrin, sepse edhe një mbledhje që ishte planifikuar që të ndodhë u anulua. Së pari, zotri Rama dhe zotri Kurti kur folën për egon më herët kanë probleme politike ndërmjet vete. Zotri Kurti në disa momente ka tentuar që të futet nëpërmjet disa individëve në politike në Shqipëri, pra ka pasur kandidat për deputet, dhe këtë si duket nuk e ka falur asnjëherë zotri Rama. Pastaj në anën tjetër zotri Rama ka pasur lidhje shumë të fuqishme dhe ka lidhje të fuqishme me zotrin Thashi, i cili ka qenë kundërshtar i jashtë për politikë. Kundërshtar të ashpër politik në ndërmjet Kurtit dhe Thashit, po ashtu Kurti ka krijuar antipati kundra i zotrit Ramën për shkak se ky ka qenë përkrahasi i ndryshimit të kufive, Ballkanit të Afërt dhe të gjitha këto kanë sjellur deri në një pikë sa këta të kalojnë nga njëherë edhe në personale e tyre dhe në këtë mënyrë t'i bëjnë probleme edhe Kosovës dhe Shqipërisë në bashkëpunim. Pra, këtu e gjejmë edhe atë llojin e egos personale ndërmjet palëve. Në vend se palët e kishin një bashkëpunim të fuqishëm dhe Kosova ka nevojë për mësime nga Shqipëria, sepse Shqipëria ka një diplomaci e cila ka një përvojë shumë të gjatë, është shumë e funksionale dhe më e mirë. Kosova ka zgjedhur një rrugë tjetër ku në diplomacinë e saj punson militant, punson njerëz të partive të ndryshme politike, njerëz me lidhje nepotizmi dhe në këtë mënyrë ka bërë krejtësisht jo funksionale. Tani duke pasur një diplomaci jo funksionale, marrim edhe përplaset nga Bashkimi Evropian dhe Perëndimi, sepse diplomacia jonë asnjëherë nuk arrin të komunikojnë në mënyrë të drejtë me SBA-n dhe Bashkimin Evropian. Ne edhe pak atë diplomaci të fuqishme që kemi pasur në vitin 90, që është përfaqësuar nga Vatra dhe grupet e tjera shqiptare amerikane në SBA, janë shkatruar ato. Andaj në këtë mënyrë ne sot kemi çase vetëm nëpërmjet njerëzve të cilët nganjëherë mund të jenë edhe të korruptuar dhe dërgojnë informacionin në mënyrë të gabuar. E pam së fundmi dje që deklaratën e Borrellit i cili dol në Kosovë, Fezakeja ka bërë një veprim i cili e bën çdo vit, një manovër ushtarake por ka bërë në jug të Kosovës. Në anën tjetër janë arrestuar disa persona të cilët kanë qenë të dyshuar për terrorizëm dhe e kemi deklaratën e Borrellit i cili del dhe është krejtësisht në kundërshtim me informacionin e saktë. Tash lind dilema. A është zotri Borrell i shitur si individ apo ka marrë informacionin e gabuar? Diplomacia e Kosovës do duhet ta zbulonte këtë. Mirpo ka një pasi totale të diplomacisë së Kosovës që ta informojnë në mënyrë të drejtë apo ta zbulojë qëllimin e vërtetë të zotrit Borrell. Nuk mjafton që ne të dalim ta sulmojmë Borrellin është anti-Kosovë, por ne duhet ta zbulojmë qëllimin e vërtetë të zotrit Borrell, të Laj Çaku dhe të secilit që është pjesëmarrës në Kosovë. E kuptoj, mirë, të ndalemi tek takimi ndërmjetësuar i Bashkimit Evropian
midis dy qeverive, midis Kosovës edhe Serbisë, ku pika e vetme në cilën ram dhe akord ishte shpalja e zgjedhjeve në katër komunat në veri të Kosovës. A mendoni se është e nevojshme që realisht të zhvillohen pra këto zgjedhje dhe nëse do të zhvillohen, a mendoni se edhe qytetarët përfshirë edhe ata serb do të dalin edhe do të votojnë duke shprehur bindjet e tyre politike nga ana tjetër, duke lënë edhe ata të zgjedhur kryetarët e rinj që ta ushtrojnë dhe profesionin e tyre? Të kthehemi pak në, vetëm pak në kohë, kur u prezantua që do të bëhen një marrëveshje në mars të këtij viti ndërmjet palës serbe dhe palës kosovare, ku një marrëveshje obligative që do të nënshkruaj dhe po ashtu do të bëhej presion serbisë që të vinte sanksione Rusisë, deklarativisht u kuptua nga të gjithë që në këtë mënyrë në prill do të mbaheshin zgjedhjet e reja në veri të Kosovës dhe në këtë mënyrë do të merrnin pjesë edhe serbët dhe do të fillonte situata të stabilizohej. Mirë, po pas kësaj marrëveshje, atëherë gjendja ndryshoi. Serbia nuk qëndroi prapa kësaj marrëveshje dhe perëndimi i zbuti fjalën ndaj Serbisë. Prin qëllimit të caktuar, jo domosdoshmë qëllimi kundrej Kosovës. E kuptoj. Andaj po. Andaj kur Serbia pasi marrëveshjen politike, marrëveshjen panënshkruar, nuk e deklaroi që ne nuk e pranojmë këtë marrëveshje në përmbajtje, por vetëm si koncept. Dersa në Kosovë kemi parë për shembull përvasuesin e listës serbe Jablanovićin në një konferencë thoshte që kjo marrëveshje është bërë herët dhe nuk është momenti që të zbatohet. Dhe Jablanovićin nuk e thot asgjë tjetër përveç asaj e cila udhëzohet nga Vučići. Dhe në këtë mënyrë ata e zgjodhen që këtë marrëveshje të bin pishman si duket pse e kanë pranuar dhe, apo duhet ta sabotojnë sepse ishte edhe kërkesa nga Rusia që kjo marrëveshje të sabotohej. Dhe u zgjodh edhe sabotimi i zgjedhjeve. Tani Kosova nuk mund të i lejonte sepse pranoi që të shtyhen të njëherë zgjedhjet dhe nuk mund të lejonte që të binte pre një shteti tjetër në mosmbajtjen e zgjedhjeve të tyre. Zgjedhjet duhet ta pranojmë që ishin legale, por nuk kanë një legitimitet për shkak se nuk kanë një pjesëmarrje masive të popullsisë në atë zonë dhe tani patjetër se ne jemi para një akti të ri ku zgjedhjet duhet të mbahen në Kosovë prapë. Në atë zonë dhe në këtë mënyrë të kthehet legitimiteti. Mirë po, nuk mund të kthehet legitimiteti përderisa nuk kthehet siguria dhe sovraniteti i Kosovës. Nëse ne kthehemi prapa në periudhën e listës serbe, kur menaxhonte këto komuna, atëherë ata i menaxhonin komplet me dokumentacione dhe veprime sipas Serbisë dhe jo sipas Kosovës. Nëse Kosova bën kësi hapa prapa dhe bashkësia ndërkombëtare lejon, atëherë ne po kthehemi prapë te menaxhimi i krizave dhe jo te zgjidhja e krizave. Mirë, edhe një pyetje përpara se ta ndërpresim komunikimin se është koha e limituar. Kryekomandanti i ushtrisë serbe ka kërkuar nga misioni i NATO-s në Kosovë që të marrë masa urgjente për të mbrojtur popullatën serbe atje. Mendoni se është e nevojshme, janë të kërcënuar pra serbët, popullata serbe? Dua ta përmend një fakt. Unë jetoj në Prishtinë dhe Graçanica është fqinje e komunës së Prishtinës. Mjaft zonat e Graçanicës, të cilat tani janë bashkë zona industriale, por që për ndryshje në fshatra, realisht funksionojnë me Prishtinë edhe pse mbahen me Graçanicë. Dhe ata vinë në Prishtinë, kryen gjitha shërbimet e veta, po ashtu ka edhe shqiptarë që shkojnë atje dhe nuk ka kur fakësnimi. Ne pej ndodh ashtu, në gjitha zonat e Kosovës ndodh ashtu. Nuk e di për çfarë kërcënimi, kjo është thjesht pjesë e manipulimit të Serbisë, sepse serbët realisht më mirë jetojnë në Kosovë sesa vetë në Serbi. Serbet në Kosovë mund të dalësh në sheshën e Prishtinës, në çdo shesh të Kosovës, si dëgjon duke folur në gjuhën e tyre, askush nuk i pengon, askush nuk ju i pengon që të kërkojnë edhe shërbimet të cilat ju lejohen me lezë në gjuhën e tyre. Në çdo komunë ata mund të marrin shërbimet në gjuhën serbe, sepse gjuha serbe është gjuha e dytë e përgjithshme në Kosovë, gjuhë kombëtare. Andaj, kjo thjesht ka qenë një kërkesë që të rrisë manipulimin e KFOR-it, të rrisë manipulimin e NATO-s, ndaj kërkesës serbe janë të kërcënuar në Kosovë. E kuptoj, dhe një pyetje të fundit, a mendoni se do të arrihet stabiliteti midis qeverive, pra midis Kosovës edhe Serbisë, dhe a do të jetë i afërt? Një stabilitet i afërt vështirë që mund të themi qartë, po besoj që një stabilitet i vërtet mund të ndohë vetëm edhe pas 4-5 viteve, por një stabilitet mund të ndote vetëm nëse Vučić do të humbte fuqinë e vetë reale politike që ka në Serbi dhe eventualisht nëse protestat e tashme në Serbi do të prodhonin një ndryshim politik atje, edhe pse protestat e tashme plot
njerëz të cilët janë njerëz të fushës dhe diplomaci të ndryshme kanë shprehur dilemat e veta se mos janë njerëz të cilët mund të dalin edhe me të rrezikshëm sesa apo radikal sesa presidenti i tanishëm Vučić. Mirpo, megjithatë Kosova nuk duhet të bëj hapa të ngushtshëm dhe duhet të pres zhvillimet e protestat që mund të ndodhin. Në mënyrë që të marrë edhe vendimet e duhura. E qartë, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne dhe ndatë opinionet tuaja. Kënaqësi. Ishte kënaqësi edhe një, respekt. Faleminderit.